حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد فلندرojmë Allahun e madhruar te bareke wa taala për të gjitha të mirat me të cilat ai neve na ka ndëru. E falenderojmë të madhin Allah Azza wa Jall i cili na mundësoi edhe një bajram me prit. E falenderojmë të madhin Allah Azza wa Jall i cili për çdo ditë po na mundëson t'jemi në adhurim dhe madhrim ndaj Zotit ton, e sa shumë ofrohet muslimanit e i madhi Allah me veprat e tij me ibadetet të cilat i bën ndaj të madhit Allah dhe për të madhin Allah. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall i cili u mundësoi haxhive në atë vend të shejt atje me e krye Arafatin atë shtyllë të madhe të haxhit, e pastaj me bujt në Muzdalife dhe pastaj në ditën e sotit me shkue me i gjugurt dhe me prej kurbanin e me dirë gjak për të madhin Allah dhe me vazhdue edhe detyrat dhe obligime tjera të haxhit çka i kanë me i kry. Ata atje knaqen që ua ka mundësu i madhi Allah me shku në atë vend. Për ta anipse është lodhja e madhe trupore dhe angazhimi i madh psikologjik. Megjithatë, çlodhja shpirtërore dhe ushqimi shpirtëror i amun, kënaqësia e madhe që e përjetojnë haxhit është shumë fish më e madhe se sa lodhja e tyre fizike. Ata përpos që i kryjnë obligimet ndaj të madhit Allah, synojnë gjithashtu ta fitojnë kënaqësinë e Allahut, synojnë të spastrohen prej mëkateve dhe gjunaheve, synojnë ta ripërtrin besën ndaj të madhit Allah Azza wa Jall, se më pas këti haxhi nuk kanë me bë ashtu si kanë bërë dhe kanë vepru para se me shkuen haxh, se punë të liga të cilat i kanë bërë deri në atë kohë më nuk kanë me i ba. Zaten kjo është edhe kusht prej kushteve të pendimit dhe se punë të mira të cilat i kanë vepruar kanë me i ba dhe kanë me i shtu edhe më shumë.
E kjo është pjesë e domethënies së besës të dhënë të madhit Allah Azza wa Jall. E ne jemi të kënaqur nga këto larg që ata janë shku dhe Allahu atyre me kry haxhin o a kanë mundësu. Andaj edhe i shoqërojmë në dua dhe në lutje dhe i kemi në mendje dhe në shpirt, sepse janë pjesë e ummetit ton, e trupit ton, në shpirtit dhe mendjes ton. Dhe e lusim Allahun Azza wa Jall që edhe ata të cilët nuk e kanë pas atë fat, deri më tani me shku në ato vendet shejta, të amundsoj i madhi Allah Azza wa Jall në vitet e ardhshme gjithsesi para se me vdek, me shkua në atë vend të bekuar dhe me kënaq shpirtin dhe me afru te i madhi Allah Azza wa Jall. Allahume amin. Pastaj të ndëruar vëllezër musliman, ata haxhit atje kënaqen me ibadet siç tham më lart, ndërsa ne këtu kënaqemi gjithashtu me ibadet, me madhrim dhe ofrim te i madhi Allah Azza wa Jall. Krejt muslimant anën ban botës janë të gëzuar, janë të lumtur dhe me adhurim dhe me tekbir dhe madhrim të Zotit janë të angazhuar. Krejt muslimant e ndjejnë vetën dësin shpirtat e tyre më të freskuar. Krejt muslimant mundohen me bo diçka për Allahun e madhrum, më shumë se sa që bojnë në ditët e zakonshme. Muslimant pasi që e kanë falë bajramin, e që është një sunnet i fort i pejgamberit alayhi salam, apo një vajib, siç kanë thënë shumë ulema, janë të angazhuar me thërrjen e kurbanit, e që është ibadet në veti, e derdhja gjakut sevapi madh te Allahu. Zëtën ka thënë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka punë më të mirë që e bën njeriu ditën e Kurban Bajramit, se sa derdhjen e gjakit, pra se sa thërrjen e kurbanit. Punë e madhe, adhurim i madh te Allahu Azza wa Jall. E ne me këtë kurban synojmë ta fitojmë kënaqësinë e Zotit. Ne me këtë kurban e kujtojmë Ibrahimin alayhi salam, e kujtojmë birin e tij, kurbanin e parë në tokë të madhit Allah, i cili pranoi të sakrifikohet për hatër të madhit Allah Azza wa Jall, edhe atë nga dora e babait të tij, pasi që më parë babai i tij Ibrahimi alayhi salam pranoi ta sakrifikoi, ta thirr kurban birin e tij për hatër të madhit Allah Azza wa Jall. Dhe ky pastaj mbeti sunnet derisa dhe do të mbetet deri në kiamet. E Allahu i kompenzoi, wa fadaynahu bi dhibhin adhim, dhe Allahu ja kompenzoi me një dash të madh, siç është i njohur tregimi tek të gjithë ju, por ajo çka nuk mund ta kalojmë pa cekur, është se kjo traditë e pejgamberëve të Zotit është e vjetër, që nga koha Ibrahimit alayhi salam, dhe çështja tjetër që është për më rëndësi për t'ja kujtuar vetvetes dhe vëllezërve të mi, kur është çështja e kurbanit dhe Ibrahimit alayhi salam, është se Ibrahimi alayhi salam për hatër të madhit Allah pranoi ta sakrifikoj dhe ta filijoj edhe më të dashurin e shpirtit të tij, edhe djalin e tij i cili i lindi pasi që i kishte mbushur të 80 vite, por dashuria ndaj Allahut, ngritja e fjalës së Allahut, madhrimi i të madhit Allah,
është më i dashur të Ibrahimi alayhis salam se sa djali i tij. Nga kjo nxjerrimi dhe konkludojmë se burrat e mëdhej dhe muslimanët e mëdhej nuk munden një mend me qenë të mëdhej, nuk munden me të vërtet me qenë të mëdhej, pa qenë në gjendje me sakrifiku për të madhin Allah Azza wa Jall, edhe atë që është më e shtrejta dhe më e shejta dhe më e dashura dhe më e çmuara për ty dhe në zemrën tënde, në veçanti nëse e kërkon nevoja. Pasuria është e ëmbël dhe e shtrejt, por nëse kërkon nevoja, duhet me dhanë pasurin, edhe atë dhe krejt pasurin, dhe jo vetëm kaq, por për Allahun e madhruar, njerëzit të mëdhej e kanë dhanë edhe jetën, e kanë dhanë edhe familjen, dhe vazhdojnë të bëjnë një gjatë të tillë. Punë të mëdha janë ato që vërtet janë të mëdha, e punë të mëdha i bojnë njerëzit të mëdhej. Subhanallah, Ibrahimi alayhis salam për hatër të madhit Allah kënë në gjendje me e fliju edhe birin e vetë, me bon një punë shumë të madhe për hatër të Allahut, ndërsa shumë muslimon e Zoti mos e dhash edhe dikush prej juve këtu që jeni në këtë xhami nuk është në gjendje për hatër të madhit Allah Azza wa Jall, në veçanti në këtë ditë të madhe të Kurban Bajramit me ja thyje qafen shejtanit të mallkuar dhe me shku me përqafue vllaun e vet dhe mjashtrije dorën vllaut të tij, nuk është gjendje këtë punë me ba. Do me thanë qysh me i thanë ati musliman i madh dhe qysha i synon me qenë në rrugën e Muhammed Mustafas sallallahu aleyhi wasallam dhe në rrugën e Ibrahimit alayhis salam. Po vëllezër musliman i vërtet është ai i cili për hatër të madhit Allah krejt haramet i lën, ai për hatër të madhit Allah i kryen farzët e Allahut, ai për hatër të madhit Allah shumë gjëra që ja don nefsi tina, shumë gjëra që ja kana kojtë e tina i lën dhe i distancon dhe shmanget për hatër të fjalës la ilahe illallah. E nuk jenë gjendje mi azga dorën vllaut tënd, e në veçanti këtë ditë madhe të Bajramit, me vllaun tënd që ke lindur nga një bark dhe ke thithur nga një gji dhe je përkundur të njëjtën ndjep dhe pra të ndonë se je musliman i madh dhe synon me qenë prej të mëdhejve dhe synon me qenë prej atyre që e fitojnë knatësinë të madhit Allah, jo pasha të madhin Allah, jo dhe 1 milion jo, ti je musliman shumë i lig dhe shejtani ka arritur dhe vazhdon të mbajnë në kontrol la ilahe illallah. Kurbani ka mana shumë të madhe vëllezër musliman, jo rasisht thuhet sakrific me fliju diçka për Allahun Azza wa Jall. A ka më lakshti, a ka më dopsi, a ka më përbuzje dhe nënçmim se sa me kalu e pran vllaut tënd e me ul kryt të poshtë, si kurse me pas armik të përbetuar la ilahe illallah. A realiteti është se kjo dukuri është e përhapur me të madhe të muslimant e ton, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Andaj vëllezër musliman nuk dom të zgjasim shumë në këtë temë, por nuk mund të kalojmë pa ja kujtuar vëllezërve tanë, sepse kem për obligim dhe ua dom të mirën dhe do me i pa nesër në gjennet. Dojna me i pa në gjennet sepse për gjennet jemi nisur. Rruga e gjennetit nuk është ajo që ta thot mendja dhe nefsi yt e kojta jote, por rruga e gjennetit është ajo
të cilën e ka zbritur I madhi Allah nga qielli I 7 atje lart dhe ka predikuar dhe përhapur dhe praktikuar Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Andaj duhet jemi musliman të sinqertë dhe të vendosur fjalën e Allahut, të jetoj me fjalën e Allahut dhe për fjalën e Allahut azza wa jall. Kurbani pra ibadet I madh, koha e kurbanit vazhdon vëllezër musliman deri në ditën e 4 para se me perëndu e dielli, ai që s'ka mundësi ditën e parë, të dytë dhe të tretë, deri në atë kohë pra para perëndimit të diellit, në ditën e 4 ka të drejtë me prej kurbanin e më afruat e I madhi Allah azza wa jall. Pastaj vëllezër musliman, këtu ditë të mëdha janë ditë edhe të tekbireve, me madhru Allahun dhe me marrë tekbire gjatë tërë kohës, në veçanti pas farzeve të namazeve, si që kanë thonë shumë sahabë dhe tabiin dhe ulema, fillojnë nga dita e Arafatit, dita e djehit nga koha e sabahut dhe përfundojnë ditën e 4 pas namazit të I qindis, me marrë tekbir Allahu Akbar, la ilahe illallahu Allahu Akbar, walillahi alhamd, me madhru Allahun azza wa jall. Ne me të gjitha këtu afrohemi të Zoti shumë, ashtu qysh afrohemi të Zoti jon me ziarete dhe vizita të cilat I abojmë njëri tjetrit dhe I buzëqeshemi vëllezërve dhe të afërmeve tonë, u aqelim dyrt të shtëpijave dhe dyrt të zemrave tona, vizitohemi dhe bohemi ziaret me zveti, përshëndetim me zveti, e sa të përshëndetën musliman dhe sa të buzëqeshin musliman, u shkullen atyre gjënahet e tyre, si kurse në këtë vjesht që shkullen dhe binë gjethet dushku që vjen prej peme, si që ka arë në hadith të vërtet pejgamberit alejhi salatu wassalam. Edhe për fukarat interesohuni vëllezër musliman, edhe për njerëzit që kanë halë dhe derte, mundohuni me ju gjindur sa më afer, sepse ju ndihman Allahu kur jeni në zor, e Allahu kur mos ju ngushtoft, por në ditën e kiametit pashat madhin Allah, të gjithë kemi me qenë zor, të gjithë kemi me qenë në hall. Allahu na I rujt veprat e mira për atë ditë madhe ja Rabbel Alemin. Allahu na shliroft atë ditë madhe ja Rabbel Alemin, e na I ndriqoft fytyrat tona ditë madhe ja Rabbel Alemin, e na I fal mëkatet tona të gjitha ja Rabbel Alemin. Pastaj vëllezër musliman, bini istighfar këtë ditë të madhe dhe në këtë kohë të bekuar dhe të madhe, për vetveten tuaj dhe familjet e juaj dhe për krejt musliman, se Allahu është falës te bareke wa taala, dhe ai fal shumë dhe e don atë që kërkon falje. Astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë.